të shtunën dhe të dierën në kuadrët e gara ndërkombëtare në Challenge Cup, handbollistët e Kastriotit nga Ferizaj do të përballen me ekipin Tallinn nga Estonia. Në praktikë kësaj ndeshje me rëndësi, kryesia e këtij klubi gjatë ditës kanë bërë një takim me të gjithë faktorët relevant, të cilët do ta bartin peshën e organizimit të kësaj ndeshje. Madje kryetari i klubit Ulzim Abazi ka thënë se klubi më shumë se kur ka nevojë për përkraje të fuqishme, si në aspektin organizativ ashtu edhe në aspektin e tifozllëkut, ka shtuar se klubi është në rrugë të mirë që t'i kthehet suksesit dhe trofeve të munguar prej vitesh. Qëllimi i vetëm i këtij takimi është në lidhje me mbarvojtjen e ndeshjes, ku kemi përfaqësues të nga policia, siç e thash edhe më herët, që bëra prezantimin e përfaqësuesve, thoya se nga gjitha institucionet relevante që duhet të miremi dhe gjithë aktorët që do të jenë në organizimin e kësaj ndeshje. Klubi embolistik Kastrioti Meshkuj, si pjesë e Federatës Embolit Kosovës, një erit edhe AEF-it, si vjetë jemi në bëjmë pjesë në gare në Challenge Cup-it, ku garojmë, si stash ma erë nga data 12 dhe 15, zhvillojmë ndeshin kvalifikusin kodër Challenge Cup-it. Për kundështar e kemi ekipin nga Estonia me emrin Tallinn. E veçanta e këtyre dy ndeshjeve është, sepse klubi ynë ka gjasat reale që këto dy ndeshje të fitoj dhe të kaloj në rundin e dy të garët Challenge Cup. Me çka do të ishte një sukses mjaft i madh i klubit tonë të Kastrioti. Sepse si shdijet, klubi jonë është klubi trofeve, mirë po, vitet e fundit, dorën zemër ka posë një ngeci mjaft madhe dhe ka posë një ngeci sukseseve. Të kupave dhe të titëve. Mirë po, me organizimin e ri të klubit, me ordën e kryesisë të re dhe përmirësimin e financimit klubit, me rritje të hyrjeve financiare, qysh nga sezona e dytë e kampionatit 2017-2018 dhe në fillimin e kampionatit 2018-2019, gjithmonë, domethënë me përkrahjen e pandarshme të kuvendit komunal, drejtorisë trinjisë, kulturës dhe sportit, veçantëi edhe të kryetarit Aliu, klubi është stabilizuar në kërkim të fitoreve, rezultateve pozitive dhe kupave në kadër të garave të Superligës Kosovës dhe arritën rezultate sa më të mira në arenën ndërkombëtare. Besoj që qytetarët e Ferizajit, si dhe hembolldarët e Ferizajës dhe Kosovar, do të kenë rastin të shohin dy ndeshje të nivelit lartë, ku edhe ju bëjmë ftesë për dalje masive në mbështetje të klubit, qytetit dhe të mbushin tribunat e palestrës Bill Clinton, ashtu do më thonë si që ka hije edhe një klubi evropian. Për mbarvojtjen e këtyre ndeshjeve do të kujdeset një këshill organizativ, i cili sot edhe i ka marrë detyrat dhe përgjegjësitë e duhura. Kjo siç u tha për të treguar se Ferizaj ka traditë në organizimin e këtyre ndeshjeve. Si këshill organizativ për këndeshën ndërkombëtare në Challenge Cup ndërmjet Kastriotit dhe klubit të embolistik Tallinn nga Estonia, do më thonë janë antarë të bodit, përfaqësues nga drejtoria, përfaqësues nga ministria e mbrojtshme, ekipet faktikisht prej datës 12 dhe 15 tetor që organizojnë përfshin organizimin që do ta kemi më në këtyn 3 ditë, 3 natë, 4 ditë, zyrtarët e AEF-it, delegatë rrethën. Është një mangësi që nuk na ka një program i ekipës kundërshtore, zakonisht edhe na kur shkojmë jashtë e dërgojmë se në çfarë ore kemi më mri, ku kemi më vendosë, në çfarë ore e kërkojnë stërvitin që kanë ndarë në palestër, është të në mungu që ai programi ty në halos në ka ordhë, edhe pse kemi bo kërkesën edhe AEF-it i kemi shkru dje që kemi munges të informacioneve në lidhje me ekipin, ata me sigurisët kanë më morë mosat edhe kanë më në lejmëru, ma sakt me që u programin, se qysh komu, kur komu zhvillu edhe qëfar, në çfarë kohë lypin stërvitje se duhet më sigurou transportin na prej hotelit deri në sallë. Suksesi i këtyre dy ndeshjeve do t'i mësoj klubit Kastrioti që të plasohet në rrethin e dytë të këtyre garave. Organizimi i mirë besohet se do të jap efekt në rezultatin përfundimtar të këtyre dy ndeshjeve ndërkombëtare.